Sa një djalë 30 vjeç praktikisht sa unë, domethënë në boshën time dhe bën të pagën 7 kilometra në ditë nga liçeni. Edhe katër. Edhe super familjar. Jo, super familjar. 17, fal. Edhe super familjar. Minimumi 17, se ka me 20, 22 çdo ditë. Respekt. Dhe njëri që ishte një burr i moshuar që nga 65 vjet që vazhdimisht kështu debatonte me mua se më ngacmonte kur kalonja me atë grupin e shokëve, tash ishi smur me kancer. Dhe është në gramat e fundit dhe kishtë dalë ande sot edhe filluan sot apër një biset për qështje në vakcinave. Kjo pandemija radhës do bjerë e këshu edhe shumë do bjerë dy nga ta thanë ne ase bëjmë ase bëjmë kur oth njeri tha po mo, ky që ishte i smur tha mos ju zërë smundja e tërbimit tha edhe shumë tërë të shisë në kazeni tha shumë ty edhe shumë je je duke ikur edhe shumë ta shi edhe shumë kush është tërbuar, e tërbuar ti apo jemi tërbuar ne? Ne jemi, ne jemi siç kemi qenë, siç kemi pasur gjyshit, stërgjyshit, kemi të njëjtën ADN, nuk kemi asnjë lloj smundje deri tash ishi që Zoti asnjë gjë. I thash, shikoj si e ka ta ndisur i thash, duke ikur në fund. Uli kokën e porinte. Shokët ku i ke ata që kishe i thash, të gjithë të kanë ikur. I thash unë. E drejtë. Dhe jam krenar që kam ndihmuar shumë njerëz dhe shumë njerëz kanë ardhur dhe më kanë falenderuar. Tashi unë ndaj njerëzit në katër ser. Si jeta këto sfide? Sipas numrit të popullsisë. Po. Të parët, në që janë më të paktët, që mund të jenë 0.2%, janë të shkolluarit dhe të ndriçuarit. Ndriçimin ta jep Zoti, shkollimin ta jep sistemi. Po. Që kanë ngritur njeriu sistemi arsimor. Ta në elita. E dyta, që mund të jenë 6-7%. Po. Janë të ndriçuarit të pashkolluar mirë. Mm-hmm. Janë me gjimnaze, me 8 vjeçare, mund të jetë çoban në mal të kullos delet, po atje tak tak dëgjon Alfred Sakon ajo që mos bëj vaksinat, op, ja jep Zoti një shkëndijë në kokë. Totale mos e ka mirë ky Zot, edhe fillon u lumton, mm-hmm. sepse Zoti jep kanalizim. Po. Edhe fillon studion edhe tabela, edhe tabela. Është të tretët janë këta që e mbajnë veten si intelektual, që ne kemi shkollë. Këta janë vetëm ndriçuar, këta janë vetëm të shkolluarit, po jo të ndriçuar. Shkencës këta janë të shkolluar të pandriçuar. Pastaj grada 4 pa shkolluar, pa ndriçuar, këta janë. Këta janë një 15% e popullsisë. Pastaj pjesa tjetër, një 75 janë të pashkolluar, të pandriçuar. Kupton? Tashi fatmirësisht unë e fus veten ke grupi i parë. Mm-hmm. Dhe koha na dha të drejtë që për atë që u tham njerëzve kemi patur të drejtë. Sot po dalin të gjitha me radhë dëmet që kanë bërë vaksinat dhe në kuadër të pandemisë së radhës se po përgatitet ajo që quhet bird flu, gripi i zogjve, i shpendëve. Do bëhet prapë që të përgatiteni për pandeminë. Do bëhet sepse duan ta futin në lockdown gjithë botën, tashi që janë zgjedhjet në Amerikë prapë për të manipuluar zgjedhjet Trumpit. Do kemi prapë mbyllje, domethënë. Dhe në shtator karantinë. Mos u fiksoni pas letrave higjienike siç bën në Amerikë, po kapni bizneset online se pandemia e parë na kputi, na friksoi se faktikisht unë nuk e kam besuar as i ditë, nuk kam bërë as vaksinë as i lloj gjoje. Ideja ime ishte që s'është problemi, është logjika. Çako ato është logjika në zotre. Se duhet të futesh, do të thotë një vaksinë, se neve tani jemi çu pa shkolluar apo bëre marrë mira. Një vaksinë do 6 vjet, 7 vjet që shikohet, të certifikohet. Aty u bë luftë. Instituti Louis Pasteur i Francës nuk pranonte Pfizerin, Pfizeri nuk pranonte Sputnikun, Sputniku nuk pranonte Kinezin. Luft komerciale. Ishte, shiko, kush është mafia më e fuqishme botës? Ti mendon se kjo është alegorike un gjithë publikut. Ata që na dëgjojnë, Shqiponia Modariu bën në mal dhe ujë ku vaksina? Duhet me pyet çka ka gjetur Shqiponia dhe Ariu? Vdesin nga pleqëria kur u vjen gordhe ose nga doj bete ose nga doj patkeqësi. Që këto vaksina, e kuptoni që vaksina është pikë e djallit? Sa më shumë vaksina është pikën, aq më shumë shtohet farmacit, aq më shumë shtohen smundjet, edhe ulen frekuencë. Aq më shumë shtohet fitimet e Big Pharma-s, ata që përgatitin vaksinat.